çmimi i lartë i faturave për muajin dhjetor kanë nxitur reagimin e ashpër të partive opozitare, të cilat e kanë fajsuar qeverinë se po arëndon xhepin qytetarëve të vendit. Opozitaret kanë drejtuar gishtin të krye Ministri Alvin Kurti për mashtrimin e familjeve kosovare. Shefi i grupit parlamentar të BDK, Abelar Tahiri, ka thënë se faturat e lartat të energjisë janë goditja e radhës për qëtetaret e vendit. Në vitin e tretë të qeveris Kurti, qytetarët po ndjejnë në gjep efektet e fuqishme të gësaj qeverie, faturat e lartat të energjisë janë goditja e radhës për familjet kosovare. Në këtë ko, inflacioni e varëfërie duhet të mendojnë për policet, mesuesit, të gjithë punëtorët e sektorit publik dhe posasharish për ata të sektorit privat të cilet edhe pa këto fatura me shumë vështërsi e mbyllnin muajin, Kosova meriton më mirë. Nga ana tjetër antari i kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, Berat Rukiçi, ka thënë se faturat e energjisë elektrike janë rritur për 70 deri në 80%. Efekti Albin, Martin Nagip, Ridvan në 48%, 50%, 70% të obsesionuarit me manipulim të sundajëve i interesojnë vetëm shifrat fiktive të përkrajes, por nuk i interesën rritja reale kosës e etesis për shetarët e vendit. Një ullumtimi thjesht në treg për artikujt bazik në tregon këtë pasqyr, 30-40%, me shumë shpenzime për vaj, mjel dhe shesher, 70-80%, me shumë të faturat mujore të energjisë elektrike, sidomos gjatë sezonës dimrore, 30% më shumë për pemë dhe perime, 30-40% më shumë për naftë dhe derivate të naftës. Si pas rukicit krasë përçintjes së rritjes e faturave të energjisë, Kosova po përbadhët edhe me sankcione, izolim dhe ulljet të investimeve kapitale e të tjera. Ndërko, shefi i grupit parlamentar të Aleancës për armërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka thënë se qtetarët e Kosovës po i paguajnë këto fatura, si kur se qtetarët e Belgjikës e Luxemburgut. Në vendin me të ardhurat me të ulta për kokë banorin në rajon dhe Europë, qytetarët e Republikës e Kosovës paguajnë fatura ekuivalente me shpenzimet që paguajnë qytetarët e vendeve me të pasura si Belgjika e Luxemburgu, po shkojmë drejt një situate alarmante ku faturat mesatarët e familjeve me pak antar të jenë mes 250 dhe 350 euro. Kjo është qeverisje të pa aftëve dhe mashtruesve. Ky kryeministër është babadimri i llojit të vet, i cili shpërndan me një dorë e grabit me të dy duart. Shumë qytetarë në dy ditë e fundit kanë shprehur pagnasi rreth çmimit të energjisë, pasi atyre ju ka ardhur fatura me rritje marramendse kur i kanë krahasuar me muajt e kaluar ja, e Serbis ka vendosur që automjetet me targa rëkës Çmimi i lartë i faturave për muajin dhjetor kanë nxitur reagimin e ashpër të partive opozitare, të cilat e kanë fajsuar qeverinë se po arëndon xhepin qytetarëve të vendit. Opozitaret kanë drejtuar gishtin të krye Ministri Alvin Kurti për mashtrimin e familjeve kosovare. Shefi i grupit parlamentar të BDK, Sabelar Tahiri, ka thënë se faturat e lartat të energjisë janë goditja e radhës për qëtetaret e vendit. Në vitin e tretë të qeveris Kurti, qytetarët po ndjejnë në gjep efektet e fuqishme të gësaj qeverie, faturat e lartat të energjisë janë goditja e radhës për familjet kosovare. Në këtë ko, inflacioni e varëferie duhet të mendojnë për policet, mesuesit të gjithë punëtorët e sektorit publik dhe posasharish për ata të sektorit privat të cilët edhe pa këto fatura me shumë vështërsi e mbyllnin muajin, Kosova meriton më mirë. Gana tjetër antari i kryesisë e lidis demokratike të Kosovës, Berat Rukici, ka thënë se faturat e energjisë elektrike janë rritur për 70-80%. Efekti Albin, Martin Nagip, Ridvan në ko, 48%, 50%, 70% të obsesionuarit me manipulim të sundajëve i interesojnë vetëm shifrat fiktive të përkrajes, por nuk i interesën rritja reale kostës e etesis për shetarët e vendit. Një ullumtimi thjesht në treg për artikujt bazik në tregon këtë pasyr, 30-40%, me shumë shpenzime për vaj, mjell dhe shesher, 70-80%, me shumë të faturat mujore të energjisë elektrike, sidomos gjatë sezonës dimrore, 30%, 30 më shumë për pëmë dhe perime, 30-40% më shumë për naftë dhe derivatët të naftës. Si pas rukicit krahës për së rritjes e faturave të energjis, Kosova po përbalët edhe me sankcione, izolim dhe ullje të investimeve kapitale e të tjera. Ndërko shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, ka thënë se qëtetarët e Kosovës po i paguajnë këto fatura si kurse qëtetarët e Belgjikës e Luxemburgut. Në vendin me të ardhurat me të ulta për kokë banorin në rajon dhe Europë, qytetarët e Republikës e Kosovës paguajnë fatura ekuivalente me shpenzimet që paguajnë qytetarët e vendeve me të pasura si Belgjika e Luxemburgu, po shkojmë drejt një situate alarmante ku faturat mesatare të familjeve me pak antar të jenë mes 250 dhe 350 euro. Kjo është qeverisje të pa aftëve dhe mashtruezve. Ky krye minister është babadimri i lojit e vetë i cili shpërndon me një dorë e grabit me të dy duartë. Shumë qëtetarë në dy djetë e fundit kanë shprejor bagnasire dhe qmimit e energjisë, pas e atyre ju ga ardhur fatura me rritje maramense kur i kanë grasuar me muajt e kaluar ja, e Sërbis ka vendosur që automjetet me targa rëkës